Edhe do të vazhdojmë tutje E, Naim, që të prit, prit. godasim realitetin e hidhur. Afet. E, i boni 5. E kështu së bashku në skenë, do të vazhdojmë ta godasim realitetin e ta kthejmë më shumë në shaka, më shumë në glamur e në bukuri, që të sjellim vetëm e vetëm pozitivitet. Edhe Naim, se di atë kujtohet një këngë angleze, Maha, Maha, Maha. Ma hëngsh Zemrën! Au! Eci me një parodi së bashku me Tukuluka dhe vajzat e bukura këtu në skenë. What you gonna do with all? What you gonna do with all that junk inside your trunk? Olla, olla, gjake, unë jam për merake. Gazin kur ta gjuj, ti laj syt me uj. Voe mo mos luj, se na jena në vend huj. Ty të thojnë deputet, e ti ban që don vet. E na e bojna mirë, e na e bojna shtirë, e na e bojna hot, e ju e bani gash. Se në parlament e krejtu bo mishmash. Maha, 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 maha. Sa me hongër bre! To religion, Maha, maha, they keep giving. maha, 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 maha. My humps, they got you. What you gonna do with all that junk inside your trunk? Hajde kikirika, apo rri me qika. Kejt pun ti kem krye, veç po doj me thyje. Kuku kikirika, po na vjen donika. Po na gjun me gaze, po gjun me patika. Hajde shoke shoqe, të gjithë me nxitime. Se ky parlamenti na ka mbush me tyme. Po thrasin dobia, qka po thot Kadria? Maha, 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 To religion. Maha, maha, They keep giving. Maha, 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 oh, maha, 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 maha. A nuk u lodhë Ja. të tona? Mjaft se kjo ishte e tëra. Fleni mirë, ndroni bukur, miru pasim javës tjetër.